Përshëndetje Esmeralda, atëherë prokuroria e posaçme SPAK nuk pajtohet me vendimin e gjykatës së posaçme të apelit, të konkretisht gjyqtare Siliriana Ulldashi, e cila ditën e djeshme në fakt pranoi kërkesën e Jamar Bërmalltezit për një masë më të butë sigurie, duke caktuar për të masën e arrestit në shtëpi nga arrest me burg që ishte vendosur dhe ishte lënë në fuqi nga gjyqtarja e shkallës së parë Irena Gjoka. Burime zyrtare pranë prokurorisë së posaçme bëjnë me dije që brenda afatit ligjor do të depozitohet një rekurs në gjykatën e lartë për të kërkuar pikërisht prishjen e këtij vendimi dhe kthimin e Jamar Bërmalltezit në qelit e para burgimit, atje ku ai në fakt deri ditën e djeshme qëndronte prej një muaji. Nga ana tjetër, kjo çështje në fakt pritet të shkojë në gjykatën e lartë edhe nga avokatet e zotit Berisha, e konkretisht avokati Genc Gjokutaj ka deklaruar ditën e djeshme që do të ndiqen të gjitha hapat ligjor pasi gjykata nuk pranoi në fakt të ndryshojë masën e sigurisë për ish-kryeministrin, duke lënë fuqi masën e detyrimit të paraqitjes, por edhe të ndalimit të daljes jashtë vendit, dhe në këtë lloj mënyre do të kemi pra dy rekurse në gjykatën e lartë, qoftë nga prokuroria e posaçme, qoftë nga avokatet e zotit Berisha, por nga ana tjetër mundësia është që të kemi edhe një rekurs të tretë, po nga avokatet e Jamar Bërmalltezit, të cilët nuk kanë qenë as ata të kënaqur me vendimin e gjykatës posaçme, pra atë të arrestit në shtëpi, por kanë kërkuar një masë ndoshta më të butë sigurie, siç mund të jetë ajo e detyrimit paraqitjes, ose në fakt kërkesa e tyre fillestare është që nuk ka çështje penale dhe ndaj zotit Malltezi, por edhe avokatet e zotit Berisha pretendojnë që ndaj tyre nuk duhet ketë asnjë masë shtrënguese apo ndaluese lidhur me hetimin që prokuroria e posaçme ka kryer në kuadër të procedimit 287 të vitit 2020, që ka të bëjë pikërisht me hetimin për privatizimin e ish kompleksit Partizani, atje ku janë ndërtuar tashmë kulla dhe komplekse banimi. Nga ana tjetër, kujtoj që ditën e nesërme do të jetë një seancë tjetër, po në gjykatën e posaçme të apelit, atje ku avokatët e Jamar Bërmalltezit dhe zotit Berisha kanë kërkuar shuarjen e masave të sigurimit, pikërisht për shkak të shkeljes së afateve procedurale të marrjes së njoftimit të zotit Berisha, por edhe të Jamar Bërmalltezit.